një pyetje kam. Tani, kjo analiz, a do kishtë e qënë më mirë të ishte bërë për para zgjedhjes së kuretarit? Sepse uh, do të kishtë e qënë edhe antarësia do të ishte më e qartë për zgjedhjë kuretarin, plus që uh, ndoshta zgjedhja kuretarit e orienton dhe antarësin dritë kësaj masakrës zgjedhore. Pra, pa përfunduar, nuk do të kishtë e qënë më mirë po, në basët? Po, unë gjykoj që në një proces normal, kur ne uh, do të dilnim nga procesin nëmrimit, letemi dhe nga momentum pas zgjedhjeve në një situatë në një rrjedh kritik normale unë gjykoj që analiza duhet të ishte kryer më përpara. Por ajo që ka ndodhi ishte një fenomen i pahasur le të themi ku 2 ditë pasi kisht filluar procesi i numërimit votave, një nga kandidatët Zoti Kadilli u vetëshpall kandidat. Dakor, ka gjithë të drejtën e të për të shpallur. Nisi fushatën për kryetar partie dhe hapi debatin e legitimitetit të uh, mandatit të kryetarit Partisë Demokratike. Nuk kaluan pak ditë dhe presidenti ish presidenti Bujar Nishani ndoqi të njëjtën vi logjike duke kërkuar zgjedhjen e Partisë Demokratike për uh, mandatin e kryetarit, për mandatin katërvjeçar dhe duke hapur kështu kryetari Këshillit Kombëtar, një debat shumë gjër edhe mes demokratëve. Oh. E gjithë vëmendja në atë moment u zhvendos nga procesi zgjedhor, nga data 25 prill u zhvendos ke uh, pikërisht ajo çka i shërbente në fakt dhe mazhorancës nuk po them është e që qëllim, por po them e gjithë vëmendja u zhvendos nga 25 prilli ke debati i brendshëm në Partinë Demokratike